Pakor pas krimit të rënd që trondit Ilaçin, janë identifikuar autorët e vrasjes së dy kushërinjve Jushi. Ata janë vëllezrit Markel dhe Manuel Bushi, përkatësisht 25 dhe 23 vjeç, si dhe kushëriri i tyre Vincenz Bushi, 28 vjeç. Ngjarja ndodhi rreth orës 25:15 minuta të së dielës në një lokal në qendër të Ilaçit. Viktimat e autorët kanë qenë në të njëjtin ambient kur kanë nisur të debatojnë. Më pas dy palët kanë dalë jashtë lokalit për t'u sqaruar, por pasi kanë parë që autorët kishin me vete armë Kelvin dhe Erion Jushi, kanë tentuar të largohen me vrap. Kushërinjt janë përpjekur të fshihen në një rrugicë, por autorët i kanë arritur dhe i kanë qelluar disa herë me armë. Pas plagëve të rënda, të rinjt kanë ndruar jetë në spital. Policia ka shoqëruar 23 persona që ishin të pranishëm brenda lokalit, të cilët janë marrë në pyetje. Gjithashtu janë sekuestruar kamerat e sigurisë të biznesit ku ndodhi konflikti për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen. Ende nuk dihen motivet e debatit mes të rinjve që përfundoi me dy viktima. Ndërkohë policia ka ngritur pika kontrolli në të gjitha rrugët që lidhen me qytetin e Ilaçit për të kapur autorët. Njëri nga vrasësit, Markel Bushi, është emër i njohur për drejtësinë, pasi ka precedent të mëparshëm penal.